Ky kamion i braktisur nga ajdutët po i hyn në punë policisë. Ekspertët transportojnë provat materiale pas një vjedhjeje masive të tubacionit vaditës në fshatin Kafaraj të Fierit. Janë bombla gazi që kanë shërbyer si energji për mjetet prerëse. Tubot me diametër 50 cm janë nxjerrë duke gërmuar kanalin e sistemit vaditës në një gjatësi prej 2 km. Fakti që sistemi vaditës nuk është funksional ka bërë që hajdutët të hynë një punë të vështirë për nxjerrjen e tubove metalike. Ky tubacion është provë një vjedhjeje masive që ka ndodhur këtu në zonën e Kafarajt. Është pjesë e sistemit vaditës së kësaj zone, i cili është bërë pre e vjedhësve ditët e fundit. Në mënyrë të organizuar, autorët kanë gërmuar me skrep, kanë nxjerrë tubacionet masive dhe i kanë fshehur në shkure për t'i prerë më pas në pjesë të vogla dhe për t'i transportuar. Pasi u pikasen nga banorët e zonës, autorët largohen me shpejtësi duke lënë në vendin e ngjarjes mjetet me të cilat po kryenin vjedhjen. Policia i ka identifikuar dy nga ata dhe po punon për kapjen e tyre. Për Lat Zhupa, 50 vjeç, nga Frakulla e Madhe dhe Armando Vrenozi, 46 vjeç, nga fshati Rudostin, akuzohen për vjedhje të mbetur në tentativë dhe shkatërim të pronës. Nga grupi hetimit thuhet se vjedhja është e organizuar dhe profesionale.